Është zhvilluar në Elbasan një sesion bashkëbisedimi me punonjësit social të qarkut Elbasan me temë me punonjësit social për punonjësit social. Në takim merrte pjesë edhe kryetari i Këshillit Kombëtar të Punonjësve Social të Shqipërisë, Zoti Mirgjit Vataj. Doktor Sabina Belshaku, organizatore e këtij takimi dhe antare e Këshillit Kombëtar të Urdhrit të Punonjësve Social, e intervistuar nga televizioni Skampa, u shpreh mbi qëllimin e këtij organizimi dhe rëndësinë që ka ky profesion. Tashmë profesioni i punës sociale është vendosur në radhën e profesioneve të rregulluara me ligj. Me krijimin dhe konstituimin e urdhrit punonjësit social, ne jemi në fillim të procesit të antarësimit dhe licencimit të gjithë punonjësve social. Ky është lajmi i shumë pritur për gjithë komunitetin e punës sociale. Tashmë profesioni ynë do të jetë më i rregulluar në pikpamjen e marrëdhënieve juridike, etike profesionale. Ky takim zhvillohet në kuadër të këtij procesi për të informuar dhe për të ndërgjegjësuar për të gjithë hapat që do të ndjekim në procesin e antarësimit dhe licencimit dhe për sfidat që ky proces do të na japë për para. Sa kaq Mirgjit Vataj në fjallën e ti tha se Elbasani nxjerr një numër të madh punonjësish social dhe sot fokusi i takimit ishte informimi mbi procesin e antarësimit dhe licencimit të tyre në urdhrin e punonjësve social. Jemi mbledhur sot tu për të zhvilluar një takim, faktikisht punonjësit social në qarkun Elbasani kanë patur një kërkesë duke qenë se ne sapo kemi filluar procesin, fazën e parë për antarësimin, regjistrimin dhe licencimin të punonjësve social. Dhe është një takim ku ne diskutojmë bashkarisht për gjithë çështjet që ne kemi ndeshur gjatë kësaj periudhe. Është një proces tepër i rëndësishëm, pra sepse është sipari i hapjes së licencimit dhe antarësimit të punonjësve social. Dhe sot kemi shansin për të ndarë gjithë problematika dhe gjithë vështirësitë që janë ndeshur gjatë kësaj faze dhe sigurisht për të marrë gjithë masat e duhura që të mos kemi problematika në fazat e mëhershme që do vinë, që do pasojnë këtë proces. Qarku Elbasani ka një numër shumë të madh punonjësish social, ndaj ne u përgjigjem pozitivisht ftesës dhe kërkesës së punonjësve social në qarkun Elbasanit për zhvilluar këtë degjezë. Ky takim starton në radhën e takimeve të tjera informuese, të cilat do të bëhen edhe në qarqet e tjera për të informuar dhe mbajtur në koherencë çdo profesionist mbi procesin e regjistrimit, antarësimit dhe licencimit pran urdhrit të punonjësve social.